dalin të vërtet atron ditëse për jetën e fshehtë të Marilyn Monroe. Për shumë njerëz, Marilyn Monroe, që nëse do të ishte akoma sot gjallë do të mbushte 94 vjeç, do të jetë gjithnjë ajo vajza sensuale që çmend meshkujt në rrugë, me fustanin e saj të gufuar përreth belit. Për të tjerët ajo është gruaja që i uroi ëmbël me një këngë ditëlindjen presidentit John Kennedy. Por në realitet, ajo nuk ishte asnjëra dhe as tjetra. Në fakt mund të thuhet se Marilyn nuk ishte asnjë person real. Ajo ishte një personazh magjepsës i krijuar nga Norma Jean Baker, vajza e vogël që ndëronte të bëjë një ylli kinemas. E lindur në 1 qershor 1926, Norma Jean ishte vajza e Gladys Baker dhe Charles Stanley Gifford, një kolegu saj në laboratorin e filmit ku punonte Gladys. Gladys Baker ishte një grua e ndërlikuar, e martuar 2 herë me erët, ajo ishte vetëm kur lindi Norma Jeanin dhe ndonë se ishte e vendosur që të kujdesej vetë për fëmijën e saj të vogël, kjo gjë ishte nuk ishte e lehtë, një nën beqare shije i vëngër nga shoqëria e kohës. Për shkak të këtij presioni, vetëm 2 javë pasi e lindi, Gladys e çoi Norma Jeanin në shtëpinë e Ida dhe Wayne Bolender, fëmijët e nënës së saj, Della Monroe. Për gati 7 vjet, Norma Jean jetoi me familjen Bolender që u kujdes shumë për të dhe madje donte ta birsonte. Gladys u trondit nga kjo gjë pasi ajo kishte humbur 2 fëmijë të tjerë kur buri i saj i parë ja mori pas divorcit. Ndaj ishte e vendosur që ta mbante. Të mos lejonte pra për sëritjen e diçka e të tillë. Në vitin 1933, Gladys vendosi ta çonte Normën në një shtëpi që ajo po e ndante bashkë me çiftin anglez Atkinson që merrej me filmat. Që nga i moment jeta e Norma Jean u shndrua në një labirint pasigurisht dhe konfuzionesh. Shumë shpejt erdhën lajme se gjyshi i Gladys, Stafford Hogan, kishte kryer vetvrasje, ndërsa djali i saj Robert ishte vrarë në mënyrë tragjike. Gladys kishte qenë gjithmonë një natyrë emocionale dhe këto dy ngjarje mjaftuan që ta zhysnin në depresion. Pse nuk ishte ti më mirë, i ulëriti vajzës së saj të tmerruar nga ajo që po i dëgjonin veshët. Pak kohë më vonë, Gladys pësoi një krizë nervore që e çoi atë sa nga një spital psikiatrik në tjetrin për pjesën tjetër të jetës. Për Norma Jeanin, zhdukja e nënës së saj ishte shumë e rëndë. Ajo u sulmua seksualisht nga një banor i ri në shtëpi dhe si për t'i përkeqësuar gjërat më tej, askush nuk do t'i tregonte atë që kishte ndodhur me nënën e saj. Ajo nisi të besojë se Gladys kishte vdekur. Një besim që u përforcua kur kujdestarja e saj dhe shoqja më e mire Gladys, Grace Goddard, paketoi çantat e saj me rroba dhe e çoi në shtëpinë e jetimëve të Los Angelesit, ku jetoi vitin e ardhshëm. Më tej kaloi nga një shtëpi në tjetrën, ku Anna Lauzer, tezja e Grace Goddard, u bë një nga njerëzit më mendikim në jetën e Norma Jean. Në vitin 1942 martua me Jim Daugertin, një fëmijë i familjes Goddard. Martesa zgjati 4 vjet. Gjatë së cilës Jimmy shkoi në luftë. Ajo ishte e mërzitur dhe e vetmuar ndaj nisi punën në një fabrikë armësh ku zbulua nga një fotograf. Fotot i hapën rrugën drejt karrierës së modele. Norma Jean e la shpejt punën në fabrikë. Jimmy nuk ishte dakord, ai e paralajmëroi gruan e tij se kur të kthehej nga lufta, ajo duhet të ishte dorë nga të gjitha dhe të përkushtohej familjes. Në kundër përgjigje, ajo shkoi në Las Vegas teksa bëri kërkesën për divorc, një akt që e dëshpëroi bashkëshortin e saj. Në Las Vegas, modelja e re u njoh me Bill Purcell. Ajo u bë aq e njohur nga kopertinat e revistave, saqë kur shkoi në Los Angeles, u ftua për një kinoprov nga kompania e mirënjohur. Atje, ajo nënshkroi menjëherë një kontratë bashkëpunimi, por u zhgënjua kur mësoi se do të duhet të ndryshonte emrin në Marilyn Monroe. Karriera e saj ishte në fillim modeste me disa role të vogla. Fatmirësisht më në fund u vure nga agjenti i famshëm i Hollywoodit Johnny Hyde, që i rregulloi rolin e vogël por të rëndësishëm të Angeles në një film. Këto dy u dashuruan, por zërat se Marilyn u lidh me të për shkak të parave që janë plotësisht të pabaza. Në fakt, Hyde kërkoi shumë herët që të martoheshin, por ajo në çdo rast e refuzoi. Pas vdekjes së papritur të Hyde, Marilyn nisi të marrë role të rëndësishme në filma të tjerë, por gjithçka rrezikoi të merrte atë pjetën. Pasi u zbulua se ajo kishte pozuar nudo dhe se ëma të cilën ajo kishte shpallur të vdekur prej kohësh ishte në të vërtetë gjallë dhe jetonte në një spital psikiatrik. Këto zbulime gati i dhan fund karrierës së saj. Por Marilyn mori zemër dhe vendosi të tregojë të vërtetën. Ajo e pranoi se kishte bërë fotot nudo pasi ishte dëshpëruar dhe i duheshin para. Sa për nënën e saj, ajo donte ta mbante sekret vendolljen e saj për të mbrojtur Gladysin dhe jo veten. Publiku e vlerësoi ndeshmërinë e saj dhe karriera e saj vazhdoi ngjitjen. Në vitin 1952 u njohë dhe u dashurua me lojtarin e famshëm të bejsbolit amerikan Joe DiMaggio. Gjatë viteve që pasuan, ajo luajti në një shumë lojshmëri filmash të profilit të lartë. Ajo dëshironte role më të mira.
dhe kur ju kërkua dhe kur ju kërkua të jepte shpjegime studios për një rol që ajo e pëlqente, u hakmor duke ikur në San Francisco duke u martuar me Joe DiMaggio. Studioja vendosi ta pezulloj, promovojnë gjërat u normalizuan dhe ajo luajti në filma të tjerë. Ishte fillimi fundit që fatkeqësisht e shkartroi martesën e saj të re. Kur po xhironte skenën e promocionit që e tregonte me fustanin e gjerë që gufoi rreth belit të saj, një Joy i tërpuar ishte aty rrotull dhe nuk u tregua as pak i sjellshme fotografët dhe shikuesit që po admironin sharmin e gruas së tij. Pasoi një zënke dhunshme, ajsa Marilyn kërkoi më pas divorcin. Në vitin 1956 ajo nisi një lidhje me dramaturgun Arthur Miller, me të cilin dhe u martua. Çifti shkoi në Londër në korrikun e vitit 1956 për xhirimin e një filmi, por ajo kohë nuk ishte e lumtur për askënd. Dhe ajo që e tronditi dhe më shumë Marilyn ishte zbulimi i ditarit të Arturit, ku ai fliste në detaje se ndjehej i lënë pas dore nga gruaja e tjere. Çifti u rikthye në New York, kur u përpoq të rifillonte një jetë normale. Por për Marilynin kjo nuk kuptonte disa sjellje të gabuara, njëra prej të cilave në vitin 1957 dhe një tjetër gjatë xhirimit të një filmi të suksesshëm. Ajo nënshtrua disa operacioneve të dështuara në përpjekje për të bërë nën dhe pas operacionit të fundit në vitin 1959, mjeku e informoi se përfundimisht nuk do të mund të kishte fëmijë. Nga ai moment ajo hoqi dorë nga përpjekjet e saj për të bërë nën. Marrëdhënia e saj me Millerin u prish pasi ai shkroi për të rolin e Roslin në një film, e bashkëprotagonist aktorin Clark Gable. Filmi ishte emocionalisht shumë i rëndë për të, portretizimi të jetë personal dhe kur xhirimet mbaruan, Marilyn u përball vetëm me jetën. Vitet e fundit pasuan nga një seri ulje ngritjesh shumë depresive. Një nga krizat ndodhi kur e veja e Clark Gable dyshohet se e fajsoi Marilyn për vdekjen e të shoqit. Në fakt ai ndroi jetë vetëm disa ditë pasi mbaruan xhirimet e filmit. Marilyn nisi të kishte tendenca vetvrasëse, ndaj pranoi të shtrohej për disa kohë në një spital. Mirisht ajo nuk e kishte iden se kishte hyrë gabimisht në një repart për pacientët me shqetësime mendore serioze. Vetëm vajtja e Joe DiMaggio siguroi lirimin e saj, pasi ai kërcënoi se do të shpërbënte spitalin tull për tull, nëse stafi refuzonte daljen e saj nga spitali. Vitin që pasoi Joe u bë miku që Marilyn kishte ëndëruar gjithmonë. Ata shkuan bashkë në Florida, pushuan në plazh dhe luajtën bashkë baseball. Gazetat folën për një ribashkim të tyre, por Marilyn e mohoi këtë gjë. Si ishte e vërteta? Nuk do ta dim kur, pasi natën midis 5 gushtit 1962, Marilyn u gjetë vdekur në shtëpinë e saj, viktimë një mbidollse të dukshme. Deri më sot janë prezantuar shumë teori se pse ose si vdiq Marilyn. Disa thonë për shkak të lidhjes së saj intime me presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, edhe pse kjo nuk është provuar asnjëherë. Gjithçka që dim është se ajo këndoi për të në ditëlindjen e tij dhe që ishte mikesh e motrës së presidentit. E vërteta është se ne nuk do ta dim kur se si ndroi jetë Marilyn Monroe. Ajo i mori në varë sekretet e saj, dhe çdo histori e vdekjes së saj që ka ardhur përgjatë dekadave mund të jetë në rastin më të mirë vetëm spekulative. Por tek e fundit e vërteta nuk ka rëndësi, pasi joshja nga jeta e saj publike është shumë më të rëndësishme. Gjithçka që ka dashur Norma Jean Baker është dashuroi nga dikush. Ndaj fokusimi më shumë mbi jetën se sa mbi vdekjen e saj është mënyra më e mirë që kemi për t'i treguar asaj se sa shumë do të thoshte për botën ku jetoi dhe sa shumë humbi bota kur ajo u largua prej saj.